Të nderuar shikues, përshëndetje. Ju shoqërojmë emisionin Ora Egjiptiane. Këtë edicion e nisim me një kronikë e cila flet për jetën e banorëve të fshatit Srbobran. Në mesin e sfidave ditore, banorët e fshatit Srbobran jetojnë edhe me frikën se sa herë ka rreshje, shtëpitë e tyre do të mund të vërshohen. Që mas porti kine e tuelo pa në morru, këtë mirë konë puna. Burë shkoj këna për konta, për ujke, o thmi, o kështë këtë mirë. Po, s'pare nërë kur në ka morru, o konë shumë katastrofë. E pi që aty i shqit, të është që shtu të sere, po bjena i shqit ma dhe apet, njësaj. Ajo mu shëtë plotë, mrena në salon, zdi që më thunë, mu në shmullo kështë mrena. Shumë shtirë, burë shkon punon, sa dë shku me që do dru, që këtu në për këta i kërë kështë, ja jepi, ndikush që shtetë. Me thmija vogël, djallin e kom në mu, smut edhe vetë jom, thmija, shpeshen. Së përdi që më thunë, ka njerë po, ka njerë jo. Qërë e kështët me hongër, a petë burri bon shka bon edhe prunë. Në shkollë po shkojnë dyjat, ta shë njësë edhe kjo e voglja. A mo së përdi shtirë është a petë. O konë kumunja, e ka këqyrë, kanë thunë ju shkruj, ju qojnë i mesajë është se thirje, po halja kërkush. Ma shtirë kërë konë, kërkush asë krytë se ka këthy. Bëllën veç, jo që veç që tu, po edhe vjerën ato në ka morruj. E shumica, jo veç mu. A mo këtu ma shumë u mjedhë. Këtë sen e domë po më shkojnë, për shemë me ndrejqë na i sen, a petë prishet, une ato e di. Për vetë ja petë rri, a mo për thmi ju. Për kina thirë, s'po di bashkë sakt konë, a mo e di që po ba di ova kërkush. Për banorët e këtushëm, kjo nuk është jetë. Por si pas tyre, kjo mbetet për ta tregimi ma i dhemshëm për brezat e ri. Ju kisha lutë kush më nohët për ne me në animu, që ki uj që puna merë, puna në dëmton, po kemi uj shumë, e lakështi, më dhvet, i sholla loj, gjithve një maftë, edhe neve, rrëth i kini mund tina me në animu, bilim me në bu më ramet, se pra ushimore njërë i bënë kalaj, e bënë i ushimore. Po, me bura metë, bilim me fëmija futë në fasadë, mrenda i jashtë, qështë ju kombinan juve, s'pje thëmë qëta, qështë ju kombinan juve, Allah juve është për bliftë. Aj që më nënë, Allah ja qoftë. Krejtë që e pikë, shkanë krejtë lakështi, merë, krejtë edhe që kam gjaminotin, krejtë ujë, për merë, t'i thuj se shka kilo, krejtë që për njërës, vloga. Edhe ane ka thoba djallit, i ka dormona, krejtë që kam prishë. Kemi shty ma këne badiovë, krej zidë në t'jen qa. Jën konë pi Gjakove, jën konë pi Prishtinë, jën konë i gazetarë, kur gjësë në kanë imu. Krej dyherë ka një qinjeve në kanë njopë, me kartele, me shku me marë hargjë, veç hargjë nuk në manë, na unë përdu, me më njimu, bile me maru di shka, me bo më remet, me s'me në ka pujtë qështo. Se kur të smuna, unë më në pëmbinë, smin e kam, 2 vjeqë me hanalim, ma vetë me hanalim. Hatune e mbajnë ashtë ta, brëntisin. E thmija mundet me bajtë, gjithë të prespitala nuk shkohet. Se cjarë s'kam, gjithë s'kam. Kushtet të fështira balë, kemi mise me ojë, mise me tanat, po ishala lojë në kando. Dimit o konë ftaftë, po qa kemi mu qështë të vladhë, mi falë do drasa, edhe do dru i komple, se s'pon animojnë. Për para komuna në hepke ka 2 metra, kërë që kërë që shto, tash përna këqyrë kërkush, tash për këqyrë punë të veta, na këqyrë që kërë qëkojmë, i apin a i paket, kërë qëkojmë na, diku i apin, diku i si apin. Më punu i nërë në kanë këqyrë, a i një të ofre, shka kini shpe, në nërmarë në pasene, banë vaki pikonteve, i njojmë bërdhag, edhe i ndreqim, edhe i harnujmë. Pi konteve nga shta i gjojmë, në shprajete në i senë, besa i blimë, pi gjemve që i gjojmë në për konte, i blimë, se në nuk mujmë i blimë në dogoj, si tjerë që i blimë, a me hongre, a mi blimë në dogoj. Rrymen, po duhet pa qarë me pagu, komune në ka thonë një vjetë, rrymë të skini me pagu. Ko ardë vakti, në ka një apdo shprajete, do kuzhina, që e kuzhina të adi qëfar i këmi patë, overices, normal,
i si tjerë që kanë aden, që e manë kuzhinën, që e manë forcimin, dopta. Kuna merë kë uji, që na merë kë krejtu njëshin pi ujtë, o nëshin kamikat, o prishen. Mi ka pa ty qika dohes pi jashtit, ka pak, e kom dini kuhin, ka pak, në qumë, copa, copa, që kanë gjithë në prekonta, e kom harnun në prelaminat, sa me në kapuj. Edhe që kom qitë për funi, ata podi është këti i lomitën, veç e kom du që aty, sa me në kapuj ma tjepër. Edhe që aja petë për njërë, se këtë që qusë. Një vlazur të holë, a një për mas këtë zidit ka ku patile në qa. Përveç kushteve të vështira ekonomike, banorët e këtushëm balafaqohen edhe me shëndet të ligë. Me shnet me zvet, me i pati terapijet e mi a ka fkrytë ndorë, apo do me frimare, apo do me tension, apo do me shqeqer, me i njërë, që shkam bohen kompi shqeqerit, që varën bohen pi shqeqerit, që shtu. Me një letët komunit dhe ata ta shtu po ma japin, ka dy evra, tri, kumi marin gjë ato pare me shku më këshyur, ato barna, kumi ditë sa po bohin, që ta shpi kanë qitë 37 evra, që ta 37 evra, 20 evra në diri nusja pi kontonumit, 10 evra me të në kontonumër, 7 evra i hongri bonka, që qësh me rrume që ta 20 evra, mu shme marë t'i gjohën, barnë e ta, shpindzimit që na kanë japë komuna. Që a përshanë unë me ti foli bus për më tërën, për më tërën bus, që qërin i ndyrën e kam, dy ndyrën e kam gjak, kuna mi e thonë, tri herë më shku, këm bo kriketa për me marë bilimi gjithë roke, së po ma japin. E letra të forta i kom që, s'mi ka pranu Prishtina, s'mi ka pranu Istoki, s'kam shka me bo, më rështek, s'muj më kap. E bojnë, e bojnë, se bojnë, s'kam shka me bo. Ba, laj, ka herë për mi japin, ka herës po ka, kush po banë se vap nejt dinar që ma qanë, unë duhet mi marë që të hapa, për hapa s'muj me nejt. S'po di shka mi e thonë mu, shtiro balë veç, Po na këshikër kosh, kurt. I kom qitë letra, dokumenta, tri herë në 2010, në cedën sene, i kom qitë tri herë më kanë refuzu. Asë invalidor, asë social, asë kërgjahis, ta ngallë. Shkoj, dikon shkoj punoj, bom këma kim ka gërshqit durve, tak edhe frimorja. Së më e me punu, së jam jaftë, kërgjë s'kam heqë, si e patë, kornoj. Hiç ta ngall krejt. Që tash e parë herë se më ka turp. Kornoj. E po. E fajm deri vizit. Ernofshit. Vet gatuj, jo më fol. Dikush pse sa më fol kaj buk. Ka shkoj marka të erza, ka 3-4 buk m'jepin. Për më hunger. Edhe kokrat i pot. Shkoj lypin parti pati që ka di gjonë atje për më këqyrë. Ku më shku më këqyrë? Kur s'ki, s'kam asë medikamentet që kam, edhe është e vërtet. E kam 2003-ën, i kom qitë për barnista, për që ato, i kom qitë, kom dhe që ato të banë, këtë që kanë thonë aty, me nëzirë, i kom shku aty, i kom shku atje, i kom shku edhe atje, a petë që ato letra i kom dhirë, i kom kapi, i kom qu në altë, shkova, po nisë krejt, për i pivjeshkeve krejt. Tha, s'kem pare. Tha, s'me s'pa që t'skeni, e bo shi ditën e mirë. Qa me jeton që të rëgjon? 2 metra, 3, nuk muj me lujt, heq as me livrit. E pop kish far vloge o mrena, s'far asi më zbet. Qërë që shumë bo? Po, zoti që ka thonë, tash, nuk është nashtë të vish me mu, ka keq e ma keq, po shumë fështirë. Rrymën e kom qitë, minë dhe pike plasë. Që aty një rrymë e kam, po së pargjitë shumë, banës kam, mi fështderë të vogëlë që aty e pavë, shprasë të krejtë. Ma shumë rrinë të erë e nalit, për, se s'kam ku me morë me pagu. Nuk kam. Nuk kom vjenë shumë 5 evra, 10 evra, puna vakise, po më duhet me rujtë, ma shumë përbesë rinë tërë. Valmir Ramaj, përfaqësues për komunitete për emisionin tonë, tha se në këtë pjesë shumë shpejt planifikohet asfaltimi i rrugës.
bazuar në tregimet e tyre dhe ajo çfarë pam, gjendja e banorëve këtu nuk pritet të përmirësohet derisa të ketë një mbështetje më të madhe nga komuna. Flasim tani për jetën e dy vëllezërve që jetojnë bashkë në kushte të rënda ekonomike, e kur njërin nga ta e ka pllakos sëmundja. Në këtë ambient ndodh shumë herë që Çamili dhe vëllau i tij ta humbasin shpresën për një jetë më të mirë. Thonë se një burr përballon sfidat e jetës me guxim, donse ndihet i lodhur. Në e para pikë social skem. As vllavja thonë, pa femenin me shpi, vllavi na përkon ta del. Unë që ta punë të shtëpis, social skem pikërkun as nima, as kur gjë. Na përkon ta limi ka që si borë na. Pavarësisht nga kjo jetë vështirë me të cilën përballet Çamili çdo ditë, a i mundohet të mbjetoj dhe të duket një frymëzim për të vëllan. Sot kam njëse nuk kam. Vlo pikon të vë marri. Speca, paltigjona, pasu qaj falin që ta në përshpia e gjënja për konta e thire dhe bukën e konta vë hajmë. Nima një herë në ka parpru për para ta shio, kur fa nima së për nërpjes, për në këqyrin heq. Komune një herë në ka parpru dhe kryqë i koqë, ma kërkus të ka parpru, e fundi do koqë e punë. Se po në kojtë mija, vjena e farkiri, shkiri, ka thonë këtë të mahota, rrugësa që për që tuta s'ka, a për që të rrugësa po, mund. Që ty të ne kemë ka gja largë i stokë, në Gjirakovë të kemë 6 km, 10 km që to. Çamili nuk është vetëm një protagonist me historinë e ti, por personi që duhet të sjell një ngrohtësi dhe mbështetje për vëllahun e ti të sëmur, edhe pse i dërmuar, i lodhur, i brengosur për të ardhmen, a i gjen forcë për të kujdesur për të. A me pagu ujtë, a me pagu rrymen, a me hongën, a me pi, a me spari dishka. Vllavi sa dashë, njëse nuk është. Jeta nuk shko që shto. Në shta fle mund, dikush shka, dikush nuk ka. Jetë qesë, thorë kërkosh që hinde dhe mërëna, hinde në shumë, qesë për masë, qështë e kemë gjenë në. Një televizor në kalon djali motës, në kalon vishë sa me këqyrë, pa televizor që shto. Në dha, djali motë, sa këqyrë një mësërën pa televizor. Valla i ka thonë ati vla, tri heri ka thonë, jo, jo, ri, jo, kështu, jo, kështu, sa ku me marë. A i me quara 20 kila, i bjena pet. Se piktu hit, e dej ka dhe këne, është i qëmë kret. Me tri par letra është, që ashtu del valla i. As ka djali, as ka qik, qaj është. Bili me pola i djali, bili me ka kranjë në zitë. Dikush jeton mirë, dikush keqë. Dikush i kanë kushtet e mira. Rrinë shpe që shtu, ja dojë heka ti men ka që shtu, adin mund me hi haki vjedhin, a i shka po heki shkreti, unë në rrinë që tonë shpe, ka herë dalone. Shka me bo? Shka me bo, deku të shkun që a i nalti. Me pat pun, kësha punu, pa pun, s'ka fsen. Nisë cjell me pat a i vlavi, heja pje, na i dru që shtu me pat, kur gjatë tjetër s'pëdu. Valaj po. Në ka një mund një pijashti, si më dalin lajtë me ta, një hoqë, në ka pru 3 metra drunë, dy thasë një heja pijet që ka shkan, ata nuk dalin. Edhe kur nuk gjenë frymëzimin për ditën e nesërme, a i nuk dorzohet, vazhdon të kujdeset dhe të ofroj dashuri dhe inkurajim për të vëllan. Historia e ti nuk është vetëm një historie jetës e vështirë, por një rukëtim i guximshëm në jetë, rrugë mes shpresës dhe dhembjes, duke treguar se në momentet më të vështira të jetës, gjejmë humanizmin tek njerëz të mrekullueshëm që ndihmojnë dhe që na rrethojnë. Ndrojmë temë të informacionit. Dikur qetja e deleve ishte një traditë që ndiqej brez pas brezi. Sot, përkundër modernizmit të aparaturës, mungojnë ata që duhet të punojnë me to. Ndjekim kronikën për Hollësi. Në thellësinë e fshatit të Zollçit të komunës së Pejës, Izet Kameraj, edhe pse i vetëm ka filluar kujdesin e tij për kafsh, ai bën qethjen e deleve. Po tash është sezona e qethjes, delme, për shkak të nxehtësisë krujës tani. Po vakti u kam që një dy javë, po jem vanu pak me qethje, po mirë, tash kem fillu. Kur vjen koha për të qethur delet, një atmosferë e ngrohtë krijohet në fshat, thot Kameraj. Valoj pak rrezikshme, po tash ndal mekanizmat, makinat e kryn. Nuk është fort problem. Po qysh jo. Po sa u duf me gërshon normal. Kështu tash me makinë nuk është problem.
dhejnë 8 minuta një delë me bëjmë qitë. Ndonëse, si pas ti, mungesa e fuqis punëtore i avështirëson punën e cila i siel fitim. Paj fitimi është i mirë, po kem par probleme me punëtore. Ska fuqi punëtore sa duhet. Se me pas fuqi punëtore, shtojmë edhe numrin. E tyne, po mirë, apet, sa për mos me najtë. Izeti është nikmuar edhe me subvencionit të ndryshme. Po, grondin e kom fitu prej organizatës jam, edhe komunja i Stokut më ka një mu. Na ka një mu mirë, edhe është letësemi malë, se krejtu dash një pagut mjëllat e këtu, po tash jënë masinat, jënë mjetët. Motiv shumë se unë për të kalëzaj se prej mas luft e kërkush halos, së më ka dhonë një matë malë dhe dhejqë tash. Shpresat i kom pas shumë dopta për menajt këtu. Pra tash është mirë se janë mjetet, vullneti është i punës, mirë përshkon. Për Izetin, qetja deleve është më shumë se një detyrë e përditshme. Thotë se është një mënyrë jetesës dhe një pjesë e rëndësishme e identitetit kulturor. Në një kohë ku traditat pohumbin për para modernizmit, qetja e deleve mbetet një shenjë e rëndësishme e përmbajtjes së forcës së kulturës së tyre lokale. Shikues të nderuar, ishin këto temat që kemi përgatitur për këtë javë. Me tema të tjera bashkë do të takohemi sërish javën e ardhshme. Mirupafshim.